Kuar vitet e fundit, fillon me 2018-2015 53 efektiv dhe 2232. 2022 karantin bëse. Efektiv, 2020 74 efektiv. To janë shifra zyrtare të cilat tu jemi... Jo, qështë e karantinës bëse. Nuk jemi shpikur ne. Ata e duke batë prasysh nivelin e... themit zbatimit ligjit në raport me atë se sa njerëz janë përgjegjës, mendoj se shifrat janë shumë më të vogla se sa në të vërtetë janë personat e përfshirë. Jo, të arrestuar janë këta, sa të përfshirë ka atë së dim. Por se sa duhet ishin arrestuar, po ta garantojnë se duhet ishin herë dy, minimumi. Problemi... Pse po ndodh kjo? Pse është në rritje kjo fenomen? Pse shohim rastet më të bujshme me emrat e krimit më në zë të implikuar gjithmonë një punonjës policie të shfarë do nivelin? Mendoj se rritja nuk është kaq eksponenciale në përfshirje, më shumë se sa në zbulim. Mendoj se është rrit masa e zbulimit, më shumë se sa është rrit numri i përfshirjeve. Sepse këto lloj përfshirjesh nuk është se çfarë është një ditë bukur mëngjes edhe përfshirjesh. Këto kërkojnë kohë gjatë, kështu që praktikisht edhe mënyra se si mund të fitohet besimi për të penetruar në këto lloj nivelesh kërkon shumë kohë. Kështu që lëvizjet të shpejta në kuptimin e hyrjeve në përfshirje në këtë aktivitet janë më të ngadalta se sa ritmet e zbulimit dhe mendoj që rritja e shifrave i faturohet një pjesë mirë për mendimin tim zbulimit për arritjes së numrit të zbulueshmërisë. Falë dhe efikasiteti që për mua, SPAK-u, për të problemet që ka në raport me krimin organizuar ka pasur është një histori suksesi, sikurse edhe ishte edhe vetë ish prokuroria më përpashme për krimet e rënda, për mua, për sa i përket atij segmenti, është një histori suksesi. Sigurisht që në Republikën e Shqipërisë nuk do na zgjidhë çdo gjë SPAK-u duke përfshirë edhe problemet e laçit, sepse ne kemi keq perceptim të një roli që ka kjo institucion apo gjykata e posaçme. Sigurisht policia ka pasur shumë reforma, goditje, vështirësi. Policinë ne vetëm se nuk e nxjerrim me pastru lagjet, se edhe ato e kemi nxjerrë në fakt për të pastruar. Pra policia nga një anë mbi ngarkohet me detyrat që nuk i takojnë. Nga ana tjetër, vështirësi edhe të karakterit njerëzor për efektivet e stafit ka për arsye të kushteve që vetë Shqipëria ka në tërsi, jo domosdoshmërisht lidhen me dështimin e shtetit, themi për të ofruar. Sigurisht që është shumë vështirë të jesh policë në Republikën e Shqipërisë dhe kjo duhet shikohet. Nuk është aq e lehtë. Është shumë vështirë të jesh mjek, është shumë vështirë të jesh infermier, shumë vështirë të jesh gazetar. Do të thotë duhet të implikohesh me krimin. Fatkeqësisht policia është mballë të çdo gjëje. Pra për çdo gjë ne policinë kemi. Praktikisht policia ka zëvendësuar çdo lloj institucioni tjetër që në fakt do të duhet të ekzistojë. Në këtë kuptim, ngarkesa që ka policia, me gjithë problemet që ka sistemi jonë në tërsi, e bën të pamundur që policia në vitet e ardhshme të themi të rrisë performancën në atë nivel që ne presim. Për mendimin tim duhet merret modeli francez, modeli turk apo modeli italian dhe ne mendoj se duhet shkojmë drejt ose ngritjes së një force më specializuar gjandarmerisë, siç e ka gjandarmerinë Franca, siç e ka Italia. Konkluzionet se si mund të zgjidhet ne e lëm këtë punë, por rrim te analiza e saj që ka ndodhur. Më fal, Dati. Ky është një fenomen i cili po ndodh kaq në mënyrë frekuente. Kjo është pyetja e parë, do të shohim rast pas rasti. Mund të rëndis shumë shkurt pafund rastet. 1. Pagat e ulta. 2. Kushtet e vështira. 3. Natyra shumë e vështirë dhe aktiviteti shumë i zgjeruar i krimit i cili arrin të depërtoj në strukturat drejtuese të policisë. Ky është problemi më i madh. 4. Padyshim mënyra se si funksionojnë grupet tona kriminale, se nuk kemi të bëjmë me grup të strukturuar në kuptimin e mafias, nuk ekziston në Shqipëri. Flasim ku janë bazë janë lidhjet fajafisnore. Detyrimisht se lidhjet fajafisnore shkojnë deri edhe në raportet me policinë, pra e bën më të lehtë depërtimin nëpërmjet këtij variante. Element tjerë kanë bëjnë pastaj me mënyrën se si në përgjithësi perceptohet përgjithësia ndaj shtetit dhe mundësia e zbulimit. Pra deri dje zbulimi ishte shumë i vogël dhe përfitimi ishte i madh për arsye nuk kishte arsye që të shqetësohesh. Ku vetë përgjithësi themi linja drejtuese ishte përfshirë, një policë i thjesht nuk kapse të shqetësohet se do zbulohet sepse do bie shefi i parë, pastaj do bie ai. E thënë thjesht. Kështu që gjithë këto janë edhe 10 faktorë të tjerë kriminologjën në kuptimin e kriminologjisë, të cilët nxisin këtë lloj fenomeni. Përfshi varfërinë, përfshi probleme sociale, përfshi probleme ekzistenciale që ka një punonjës policie. Një punonjës policie nuk mundet të shkolloj fëmijët e vet në kushte normale. Nuk është i aftë të vishet vetë siç duhet të vishet një punonjës i policisë. Shefi komisariati po thua. Se shef komisariati ishte policia në përgjithësi. Policia në polici. Pra shefi komisariati nuk ishte policë. Ne kemi policinë e burgjeve, policia më e keq trajtuar në Shqipëri, ndërkohë që ka një punë shumë vështirë. Pra, përpara sigurisht që unë e kritikoj dhe jam shumë i vetëdijshëm për nevojën që policia duhet të reflektojë. Por nga ana tjetër, hajde të përpiqemi të gjejmë, të krijojmë edhe kushtet kësaj policisë. Dhe
Pastaj të mund t'i kërkëm logaritë shtuar. Sigurisht kjo nuk e justifikon përfshirjen x-it të y-it. Pavarësisht se unë jam kundër retorikës që përdoret në studio, në përgjithësi jo për këtë studio, ku ne marrim emrat për vesëm dhe i bëjmë gjyq. Gjyqin do va bëj gjykata, atyra të janë pafajshëm. Gjithë historitë e tjera që ne nxjerrim konkluzione. Besoj se janë sa ju emrat e përveçshëm ajo. Emrat e përveçshëm janë nderuar kolegë. Është folur mbi ato emra që janë në përdosje, kjo është ideja. Jo se nuk jam avokat i parë që ka problem, është nuk je jurist i parë që ka problem, ja kuptoj pozicionin tuaj. Jo, të lutem, unë nuk e kam gjetur shumicën, por jo, jo, ato që kanë kam padë raste tjera, kam padë juristë që janë vënë kundër vënë gazetarëve përpara sa. Meqense e morëm me mua. Nuk e kam guximin profesional të gjykoj dikë. Pa patur dosjen aty përpara. Po ne do të çojmë gjykat, i ngatron gjëra. Ne do të flasim për gjëra që janë dosje. Ne gjykat nuk duhet të ndonë. Nuk po flasim për një gjë që janë dosje. Që ti je i qetë. Misioni gazetarit ta respektoj dhe ju jeni gjithashtu keni meritën për shumë gjëra, sidomos Klodi një herë më parë, për shumë gjëra të cilat kanë marrë përgjigje për shkak të gazetarisë. Ajo që un do e rishikoj apo tisha un është retorika që përdoret, sepse këta njerëz kanë familje. Këta njerëz pavarësisht se janë të fajshë, të janë pafajshëm prezumohen, edhe nëse do të dëshkohen nesër, familja e tyre nuk ka pse të gjen gjyqin e. Gjykimin tim s'dit ketë gazetar që janë me familje në televizion. Ja, ja, po i kjo se i më thirrë në kaos. Nuk është etike, patjetër. Pastaj pjesa tjetër është normale. Pra unë përgjigjen, unë më përgjigjen me me individin do të zaurosh. Me individin nuk është me lëvizjen, nuk më ndalë. Atëherë, zoti Daci, nuk bie dakord në një pikë me ju kur thoni që policia është inkriminuar për shkak të varfërisë. Midis të tjerave, rëndita disa. Midis të tjerave, okay, po nuk bie dakord sepse e di si është puna, disa detyra janë mision, nuk janë thjesht një punë për të marrë një rrogë dhe për shkuar në fund të ditës në dark misionin sa anë fëmijë. Jo, patjetër, patjetër bie dakord me ty se këtë debat bëjmë. Këtë debat bëjmë dhe ne, se po thjesht ashtu i bie që unë të mos zë asnjë emër kriminali se i kam renditur caktu dhe do t'i them pas pak se çfarë po ndodh. Ata janë në hetim, jo kriminalë të mëzdashme. Jo, jo, janë se janë dënuar me vendim formës prerë, po të shkojmë për te. Asnjë gazetar, të paktën gazetarët në mediat kryesore dhe këtu duhet të ndajmë portale dhe duhet të ndajmë llumin që vjen nga rrjetet sociale. Se shpesh e gjej veten unë aty të shartë, të ofenduar, të bullizuar etj. Me radhë, po kam fituar imunitet nga kjo histori. Askush nuk ka qëllim t'i bëj gjyqin dhe ju nuk kishit në fillim fare kur kolega Vasili thanë të tjera që ju tutem tutem, po dua ta sqaroj çfarë keni folur. Të lutem, dua ta sqaroj këtë gjë sepse është për hir të opinionit publik. Askush nuk ka përzier të gjithë trupun policore dhe ndaj ne kemi ngritur këtë temë dhe besoj zonja Vasili me këtë ide për të thënë që disa druin të shtrembur po shtrembërojnë të gjithë barrën. Dhe disa druin të shtrembër, po e dëmtojnë imazhin e policisë së shtetit. Asnjë gazetar nuk ka bërë gjyqin e një punonjësi policie të një zyrtari të arrestuar, përveçse është referuar disa momenteve që ka thënë dyshohet për 1, 2, 3, 4, 5, sikurse nga ana tjetër ka thënë që pretendimet e tij pak më herët u sqarova zotin Metaj që nga njëra anë është spaku, nga njëra anë nga ana tjetër është personi i cili ka pretendimet e veta. Në qoftë se ne do themi që dëgjoj se faji është i gazetarëve, unë mendoj që e relativizojmë dhe minimizojmë problemin. E njëjta gjë mund të thuhet pa asnjë lloj problemi, mund ta them edhe unë. Si është gjua që do përdoret dhe është e tillë që do dhe bie zakishte pjesë në çdo rreth është tani, se po ishte për juristë, ne do të flasim vetëm po të kemi vendim gjykate. Vetëm atëherë lejohemi ne të flasim. Zoti fenomenin e diskutoj. Individi nuk e bëj gjyq përveç se në sa gjyqet vetë. Po, sepse ju jeni jurist, ndërkohë ne jemi gazetarë, jemi në dy anë të ndryshme të medaljes. Janë 132 efektiv policie të arrestuar në 2022-shit. A të shqetëson si jurist? Absolutisht, sa po e thash. Dakor, kjo është një gjë që dhe fenomeni malërmua le të më gjykoj kush të doj për emrat e përveçëm. Por ne duhet nisemi nga emrat e përveçëm, sigurisht duke i prezumuar të pafajshëm, por duke thënë edhe disa të vërteta. Sepse ja po të kap, të lutem, po të kap një rast. Edim nëse përfundon çështja e. Po të lutem, jo, jo, po nuk e beso, nuk dua fare ta diskutoj në këtë lloj forme. Po s'është pura se të diskutojmë. Po nuk dua fare ta diskutoj dhe se çfarë ndodh gjykata. Po thoni që gjykata ndikon nga emisiona. Nga media, po problemi gjykata, nuk pastaj problemi gjykatave. Ky është problemi gjykatave, s'është problemi gazetarit. Nuk është fare problemi gazetarit. Shumë vështirë, nëse gjithë shoqëria çohet, do thotë, ja bën me gisht dikujt. Ai gjyqtari pjesë e shoqërisë tonë është, do të kuptojmë. Jo, ai gjyqtari është gjyqtar ka ca letra në tavolinë e tij. Ati nuk lejohet, nuk lejohet ta jetë gjyqtari. Bindja që do të shohë emisionin në darkë të vendos në gjeks. Ai gjyqtria ka ca letra. Gjyqtari do të gjë muzikë. Kriminalizimi i policisë filloi me kanabizimin e vendit. Ka patur punonjës të policisë të cilët kanë